Jam sot këtu për të denancuar para çdo shqiptari qëndrimin banditesk të turpshëm të kreut të ekzekutivit shqiptar i cili si askush tjetër në faqen e dheut kalon para një grupi njerëzish dhe u thot mirëmëngjes kazan. Kjo fyrje kolektive ndaj një grupi vajzash dhe djemsh që bëjnë një detyrë informimin e publikut për bënë një ndër aktet më të pashembullta të paranojës, të skizës, të kulturës staliniste. Përveç kësaj, një akt të shëmtuar kemi ne para këtë javë, kur një gazetare pat kurajo dhe denancoj vllahën e Llum Kazanit, Olsi Ramën, si eksponent kryesor të bandës së Xhibrakës, që ka kam sjell fakte këtu në mënyrë të përsëritur, Llum Kazani i dërgon mesanxherin famzi Gazdemi për ta kërcënuar një zoj, një nën, një vajzë, për fjallën e lirë.